28 nëntorit, dita e flamurit kombëtar shqiptar, u manifestua edhe në Kërqo dhe rrethin. Gjatë ditës së djeshme, kjo ditë e rëndësishme e historisë sonë kombëtare u shënua në disa qendra shkollore, sonte në organizim të komunave Zajaz dhe Ostome, në shtëpinë e kulturës në Kërqof u mbajt manifestimi qendror për këto tri komuna që përfshin vendbanimet shqiptare. Pas sindonimit të himnit ton kombëtar dhe nderimit një minutësh për luftëtarët e lirisë, manifestimin e shpalli të hapur Safet Hiseni, ndërsa referatin me rastin e 87 vjetorit të krijimit të shtetit shqiptar e lexoi Hamdin Rushaj. Ai në fillim të fjalës së tij tha se kjo ditë e shënuar e historisë sonë kombëtare, ashtu si në të gjithë treva shqiptare, festohet edhe në mjediset tona. Nën hijen e këtij flamuri u shënuan shumë fitore të Skënderbeut, por më pas, po me këto ideale u deshtën edhe shumë ndime dhe sakrifica që rezultuan në themelimin e shtetit shqiptar më 28 nëntor 1912. Nëntori i dytë, tha në vazhdim Hëndin Rushaj, i obligoi të gjithë shqiptarët që të luftojnë kundër atyre që i cëptuan tokat shqiptare. Edhe shqiptarët e sotëm e kanë për obligim bashkimin e trevave shqiptare që duhet realizuar me do e mos. Ideali i lirisë e ngërtheu edhe Kosovën, e cila me rrugëtimit përjeton një nëntor të tretë, tha ndër të tjera në referatin kushtuar ditëmurit zoti Hamdin Rushaj. Para të pranishmive me këtë rast u prezentua edhe një program i pasur kulturo-artistik i hartuar me poezi, këngë dhe valle popullore. Me poezi dhe këngë korale kushtuar kësaj dite më dhështë 27 vjetorin e themelimit të shtetit shqiptar, u prezentuan nxënësit e shkollës së Rinit dhe të shkollës filosofilore Reç Rushi Zajazi nga fshati Zajaz. Pjesë e programit edhe vallja e ekzekutuar nga grupi vazhdues i Shoqërisë Kulturore Artistike Regja Tejas, si dhe këngët e interpretuara nga këngëtarët kërçovar Nasser Lufiu, Lumturia Axhami Sejdini, Qamil Aliu dhe Ferit Abdiu. Materialin e incizuar nga manifestimi i sonte që u mbajt në Pallatin e Kulturës në Kërqof, ju ftojmë ta ndiqni në vazhdim. Bie ora e madhe historis, sa e një nëntore shqiptarët kudo në bot, duke kënduar himnin për aflandar, me krenari e dignitet këntojnë ditën e shenjë lamurit kombëtar. Kjo krenari është e lashtë, do të thoshin 556 vjetë, më parë krye heroin, gjeçka triode Skënderbeu,
ngriti flamurin kombëtar me Shqiponjën dy treshe në bedenat e kështjelës së gujës, në vendin e Shqiponjave të Iliris së lartë. Flamur rrët e ngriti edhe plaku i urt Ismail Qemali 28 nëntor 1912 dhe shpalli pavarësinë e rrisë. Të nderuar miq, motra vlezër, dhe ju ardhmëria jonë, mirë dita dhe mirë se keni ardhur në shënimin e ditës më të lavdishme në historinë e popullit shqiptar. Më lejoni me këtë rast të përshëndes komunat e Zajazit dhe të organizator të këti solemniteti, subjektet politike, të gjitha asociacionet dhe artistet e këngës, të fjalës dhe të valës së bukur popullore shqiptare që do të kujdesen për arkëtimin tonë. Më lejoni që nga kyrë vënd, këtu të ftoj të gjithë të pranishmit, që me një minut heshtje t'ju bëjnë nderimin atyre që me dinjitet e krenari, ranë duke mbrojtur nderin, flamurin dhe vatanin, për idealin më të lartë, për idealin e Kosovës së lirë. Lavdi! Uroj ditën e flamurit dhe të pavarësisë së Shqipërisë. Të nderuar të pranishëm, këto përpara ju shtoj zotin Hamdin Rushaj të paraqes referatin me rastin e 28 nëntorit, ditës së pavarësisë dhe të flamurit kombëtar. Të nderuara motra e vlezër, më lejoni të shpreh knaqësinë time dhe nderin që më bën të marr pjesë në këtë manifestim kombëtar, në ditën e shënimit të mbrojtësimit të shtetit shqiptar, që në popull njihet si dita e flamurit, e kjo është dita 28 nëntorit, ditë kjo që shënohet krentohet në të gjithë trevat shqiptare në brenda dhe jashta kufive të shtetit shqiptar, duke mos mbetur anash as diaspora shqiptare kudo që është ajo. Jemi mbledhur sot për të shënuar një ditë të madhe, një ditë të shenjë, një ditë nga historia jonë e lartëdijshme dhe krenare. Ditëlindja e kësaj ngjarje fillon përpara 556 viteve, në vitet më të ndryshme të historisë sonë në nëvheqjen e kryetërimit legendar Skënderbeut. 28 nëntori i vitit 1423 është nëntori i parë i cili kurorëzoi sakrificat, mundin, gjakun e derdhur për liri dhe për bashkim kombëtar. Në nënhijen dhe valbitjen e këtij flamuri u shënuan fitoret e parreshtura të rezistencës 25 vjeçare në luftra dhe beteja, duke dalur fitimtar në Torvjol e Albulen, Oranik e Pollok, Shkodër e Kruj. Kaluan vite dhe shekuj, robrije, vrasje dhe shprënguljeje, arratisje e internime, djegje dhe shkretime të krahinave të ndryshme shqiptare, të cilat gjatë kësaj periude të gjatë e të mundinshme nuk harruan se janë shqiptarë. Është vargu i gjatë i patriotëve, kryengritësve, luftarëve, klerikëve, përparimtarë, ideologëve dhe shkrimtarëve, komandantëve dhe deputetëve të popullit të cilët krijuan edhe jetën për lirinë e popullit shqiptarë. Të nderuara motra e vëllezër, në këtë solemnitet me rastin e këtij përjetori të 87 me radhë, që nga 28 nëntori 1912, nëntori i dytë që përmbledhi kujtimet e kaluara të popullit shqiptar.
Këto kujtime u shpalosën me ngritjen e flamurit të Skënderbeut në vlorën e Ismail Qelalit nga vetë dora e tij, për të lajmëruar shpalljen e një shteti të ri të pavarur shqiptar. Shpallja e pavarësisë dhe ngritja e flamurit kombëtar ishte fitore e përbashkët për të gjithë shqiptarët, që nga Kosova në veri e deri në Çamëri në jug, nga Adriatiku e Joni në Perëndim e deri në Kërçov, Shkup e Kumanov në lindje, si dhe e shqiptarëve në diasporë. Nëntori i dytë i obligoi shqiptarët që të luftojnë kundër monarkive fqinje të Ballkanit, të cilat me synimet e tyre dhe planet arritën të coptojnë vendet etnike shqiptare. Shqiptarët sot kudo që ndodhen e kanë të qartë se librat e historisë dhe zëri i gjinisë së Atreut në porosit dhe obligon që në kuadër të mundësive të tyre të japi kontributin që këto troje të jenë të lira dhe të barabarta me shtetet dhe popujt e Europës dhe botës. Kjo obligim na përket dhe takon edhe neve këtu, prandaj mbar guximin të them në emër të të gjithë juve se amanetin e brezave, idealin e liris do të realizojnë. Ky ideal i zjarë filloi që në vitet e 68-a për të ndezur me demonstratat e 81-shit duke vazhduar deri në 98-ën në mënyrë të pandërprerë në të gjitha trevat etnike shqiptare në Malë të Zi, Kosovë dhe Maqedoninë. Ideali liris ka kushtuar Kosovën, e cila me kushtrimin e ushtrisë klinitare të Kosovës shkon drejt një nëntori të tre, të narroj flamuri ju në kombëtar, të rroj kombi shqiptar. Ju faleminderit. Disponim sa më të mirë, organizatorët kanë parfarë një program kulturo-artistik. Unë kam derin që në fëmim të prezentoj këngëtarin Nasser Lutfiu, si dhe recituasit Vesave Liru dhe Bekim Sejdini. Yeah, I don't know.
dhe sytë e mirë kam parë. E kam parë me sytë e mi, kur e vranë shikimin e sytë e se vashës e pagëzuar liri, në sytë e ati djalit të pagëzuar qirim. Me sytë e mi e kam parë, kur jak putë ndorën floka qurelit me sytë e gjelbër, kur pikturon të djelë me mathë mbi qilin e Kosovës. Paj në këta dy sy e kam parë, skenën më tragike të atrit absurd. Të lozur në qilin e dukagjirit ku shkëllqenjë me mira yje, që vritëm për shdo qas, për të lindur matë më dhejtë në esërme në kse skene, të reprizuar për herë të fundit. Me sytë e mi e kam parë, me sytë e mi e kam parë pluturimin e pandash shumë Shqiponjës, ose kishte plagën e gjoks, ose kishte plagën e krat, të betojnë tokë e qilë, të këshëndrojnë dy e dilë, e kam parë me sytë e mi. Pa i kujtonë sytë e kastër si deti të vënë në kamën e majët të ndryshkura. Po sytë e blejtë si fushat e Kosovës, a i kujtonë sytë e blejtë si fushat e Kosovës, që mund t'i keni parë në pëtë kamë dromin e rrugës e Gnatja. Po sytë e zi, a ju këtojnë sytë e zi, si u lejnë të pregde qëptarë të shkartë shkelur, shkelur nga dinosaurët të hejtë. Me sytë e mi e kam parë, me sytë e mi e kam parë, së e sintim të parë të varë në shtyllë elektrike. Dorën e djetë jak shimë putë. Ak dorë me cilën për herë të parë nga pa të shkruar shkronjën A, A dheu, shkronjën L, Liria. Atë herë kur atë dheu shte dashuri legale, në kohën kur Liria ishte më galuar. Me sytë e mi e kam parë. Sota, në otë të burrave këngë këndonte, me krenari i babaj i prezetonte, që është bia ime e ka emrin qerime. Punë të shtëpis i duke të kota, në përgdelje e thirin shota. A ti atën dërmen si shkonte, se shota kombi do të ateronte. Kun filloj shorta të lëshoj, ta një asari, nari, vite tur, e zinë dhe vetit për kanurin, që ponë në mes planurin. Në dhonë të burrave vidima, në mes atyre dhe i sapën e tina, në qete isës, një gjallë të loj, me isa krenaroj. Shkant i madhi që shabica, kë ish, hazem belica. Shota këngës kurja thoshte, sy ka zemi qale shante, i skutisht e pifyra si të rënda fili, u shtonte zërë lëpil bili, bili. Për a zemi shota martua, sëllën i kanë rënë rëtua, në shtëpi nuk ishtë qëllua zemi, në një tabon lukton vlau ademi, granë bushin anët ademi qëllonte, kra për kra me kunatën kullën bronte, sërbët plasin nga e nati, ku shimit e së lukton, shota dhe i kunati. Nën e zemi atë të qeli, një parter shazjeli, bash me të dhe dy arti, një pisa bas e jo. Ja dhe nusës dhe për të apoj, dy pika lërë të hira lëshoj, i bash me shëndet e mos me trupue, se nga zoti qenë ka shkruhe, në pur ty sotë në shëndruhe. Shoka vjerën të përgjafu, a miku atemi në ka pragu. Trupi a vjerën a nësu, ademi ka të nërqanë në shpi pragosu. Ademi në shpi ka marë. Nga rëstimi shpej ka dalë, në kërën e mi ka shu, në mi ka shu. Dejti ademi dhe i sa shëru. Tërën në visa i si, vërse i grapis dhe fi, bitë gjithë në shtabruhe.
nuk ka burë që mbret muhe. Shoka kur i ndëgjoj këto fjallë, për para qetës është vetue. Unë jam shumë shoka e zemë galicës, me dorën time do të marë shpirës. Dy vërës një të vetë me vetë e ka marë. Në mitrovitu, me plopë plopë të sëmë të kinari, në kullën në vitës ajo ka hy. E shtima e ti e u dëgjue, trupi në vitës në betë u falue. Ti maj grua e në vitës, nesër të nërkosh me mitrovitës, se ty jetën në të marë, për një gjërë të të legja. Me gojën tojën tënë dhe keme tregu, se në vitën e vran një gru. Mura mesë të mitrovitës, të mitrovitës, e më shokë të azem valitës. Në vazhdim të të gjoni ka u korale nga korin zonësve të fshatit të hit, si dhe recituësit Bedria Sani dhe Arjeta Ahmeti. Sa tjetë djeta,
Jo, shovinist të traftar, sa mbi dhejt, mbi dhejt të ketë shqiptar, shqip janë qia në, a prejt, prejt, as kush, zdo të kujtar, qia, nuk të lapim, jo për jesh, va të nërbe, të nërbe, nërbe, se të lëshon, jo, po shdu nga faqja dhe. Këndon flamuri, zgëngët, këngët, hapi, hapi, plagët, kur flamuri na ishte ndaluar, atër zemra vaton të anthet, nga gjdo anë e traguar. Gjakun e trupit e barazoni, me përhullin e fuqen flamuri, ato papika kursi kurseni, nga plagët e të hapur atërin. Sot flamuri t'i këndoj, dite sotit ka ndrojn, valimi i shkapës rrugjakëm që raton, qëndrimi shëkullor për rëzon. Tingu dredin zemrën, për lotin syrin nga gëzimi, lartëson më tion të papre, kujton më manetin e zdotrimi. Kto ka për cilë manetin, s'pa t'haruar atëti, dhe të shjelën për shjelën për si mbeti, kujton pjallet që farë t'a gjërë, ju apura, apura që luftoni, dhe një veshën e më të gjoni, luftar në në gjëdit lindin, gjakun duaj mëse kurseni. Ju shkëmbin të shqiptaris, si luftoni diqka, ta, bine u dorë gjaku e armëris, gjërgjit pasar. Qohën e fiset ngrejnë kalaja, besën e para, besa një është në shqiptar, me flamuar. Ti shqiptonë e trazuar, për shqiptar të bekuar, gjyre kuqet ka rëthuar, simbol i lartë për të betuar. Me ty mbrojtëm gjyre dhe të parve, kështjelat e kastriorve, ti në mbronë Kosovën dhe, ti shqiptar të bashkove. Qerdën e boje ku danë, e di shqëtisja në mbanë, sot hapsi gushtuar, veç pak qerdë, qerdë të lejuar, barbara që të trazuar, vështire kapë të qikon, hija jo të vjen brapa, nga zdoana që të shkon. Rama këngëtari dari Qamila Liu, recitatorja Valbona Pizik, si dhe kam devin të prezendoj shoshin kultura artistike nga Zajat të Qareqës me valë fituese në festivalin Share Këndon. Thank you.
sërve, mizore, kosove, të punë. Më punë, më në mërnore, mirë të ndesh këtërë. Shqipën sërve, mizore, prej kosove, të punë. Nga dheu dhe shqipë nge familja shumë të vogël të ndanë. Shumë të vogël të ndanë. Po, të vogël fare, që era të frynte në atë fytyrë të le. O Zot, pse kështu? Ai fëmijë nga fëmija të ndahet 9 vite. Dhe dheu mos të vizitoj kur. Jo, kështu Shqipëria ka qenë e shtypur. Gjersa lindëm dhe do të lindim si gjithmonë trimat të cilët. Po, me lotë, me armë dhe me gjithë qka mund dhe valojnë për liri dhe trimëri. Pra jemi stërni pra të agjirë që Albani. 7 milion Shqiponjat e Balkanit, nga dheu ku të vemi, Shqipe kastrioti emrin dhe të kemi. Thank you.
vazhdim feritat ju dhe recitusja Mirlinda Halidi. Turk sultani, flamuri mat,
për me gjeri. Flamur qëlin shën Konstantinin, pajton islam shterimin, qpallu i disfeve vlazërimin, flamur bujar për një rëzi. Me se më lëvë drobove, dhe në murtun i fund me ushove, me malon prap lart balove, ylli pavdekur për liri. Sa shpesh pastaj i përdhe ushtrine, me zjarë zi, undeze, zine, po gjdo mizor me shpatë ngrine. Uq, u shka bëzri, për pjetë prim, për lindja nga shpirtin dhe fuqin, djelë për vlan, yrnek për fqin, për botën ëndër, e qëllë i ri. Për ju në vazhdim këngëtarja Lumturia Xhami Sejtini dhe Bleta Mehmeti. Thank you.
rapsodi kosovare. E ngrita shtëpin time prej kokrizave të gjakut tim, dhe mbulova me tjegullat e dëshirave të mija. Për ditët me shqipë që vinë, për metët, metët, me për të lasë të ngritë. Dhe dherën e dashë të hapur, zjarin e ndeza në vatër, për kalimtarët guzëreshkur. E janë ju thashë, zëmër kam për të gjithë ju. Nuk gjenë edhe në madjët e shtatë palë për shikë. Për lindjën e djallit, i lësova të qeshin edhe trarët e nëzirë në blosë, për dasma dashurie, për festa të gjakut. Atyre me bebëza të shkyera o thashë, edhe më bresa të kësaj toke minim vare për ju. Tretë një hapë në ma, se këm dhe të lume yë në bretë e bretë, 77 hej. E një ditë në sheshin e kuqë të aginit, ku kohë harfari me kohë, ja kalla tela të shakisime. Nuk jam më hi e tretur në lojën e fatit, atë shpresë e djegur në zjarin e mëshirës, as tingull i dhendjes në krahët e erës. E i thira të gjithë pluturat në sqepullat e mija, se së djeli i një bogën shpuri hapat të kështjela e dritës, dhe emri në shkroj me yje, e të gjitha shtigjet i liva në qeshje, e të gjitha burimet i shtrëmova në etje, e të gjithë shikimet i shëndërova në reze. Vazhdim nxorësit e Zajazit kam pregatitur një recital nga historia më e, nga lavdia tia këti viti. Thank you.
me plat lirije. Kam nga gjatë kujta, kujta marrë vetë mi. Edhe nga marrë do të ngrihem, do të bëjroje. Kosovë, djetë kirije, ëndra e bive të shekullit të ri. Demokratike të qytetit.
të drojës. Me shakertë, ne këtu këndahemi, për të mirë po, besoj se përvjetohet të ashëm të të infestojmë me më pak brenga. Zoti i të kofë shqiptarët, mirë pashim në të...